Vita Dashur, mirë se erdhët në Bubi TV. Ne sot do të themi dy vjersha për dallën dyshet, me që tani është kohë pranverë, ne do të themi dy vjersha shumë të bukura. Ja, dëgjoheni. Tani fillojmë me vjershën e parë. Dallën dyshe eja, po të prit folia, plot me pupla ta kam shtruar, që të rritësh të gëzuar, zoq me shqepin si gjilpër dhe me bishtin si gërshër. Tani do nisim me vjershën e dytë, dallën dyshe, shqep gjilpër, sa që ku që bish gërshër, cila to këtë është të kërë gjithë botën me bukur o fëmi, është nëna Shqipëri. Këto ishin dy vjersha për dallën dyshet, dhe për këtë pranverë dhe këtë stin të mrekullueshme që jemi futur tani. Miru pafshim!